ne duhet të ndërgjegjësohemi tamam se si duhet na shërbej klasa politike. Dhe kur them klasë politike, nuk them vetëm mëshërancë. Klasa politike janë të gjitha ta të cilët paguën nga gjepa tanë. Janë të gjitha ta që paguën nga dirësa jonë. Është mëshërancë dhe opozitë. Janë të gjitha ta që përfitojnë në mënyrë ligjore pagën e tyre, pa dhënë asnjë kontribut. Dhe kontributi vetëm i tyre është t'i shërbejnë qytetarët dhe sipërmarrësit shqiptar. A ndodh kjo? Kjo është një debat që ne duhet ta trajtojmë me shumë kujdes, me një oponens dhe me një profesionalitet në mënyrë që të ruhet identiteti dhe mos cënohet integriteti i kërkujt, por nga ana tjetër duhet që të drejtat dhe detyrimet që ata kanë ndaj shtresave të caktuara të shoqërisë tonë t'i përmbushin ashtu siç duhet. Edhe sa kohë do besojmë ne që konsultimet dhe dialogun për ligjet të rëndësishme që varet ekonomia dhe ardhmja jonë, njerëzve që nuk kanë dieni, edhe sa kohë duhet ta tolerojmë ne mungesën e dialogut dhe të informimit publik, edhe sa kohë duhet durojmë ne kur ka një ligj që duhet zbatohet dhe nuk zbatohet, unë mendoj që binomi më i mirë dhe më efikas është shoqëri civile si përmarrje private.